Ka pasur një përplasje mes Agron Shehaj dhe kryeministrit Rama ditën e djeshme. Besoj e keni parë nëpër, po themi, video përplasjen. Çfarë mendoni për këtë, po themi, debat dhe a keni besim tek partitë e reja? Ai debat më duk debat i stisur, që të them të vërtetën, se mendoj se ka ardhur koha që të mos bëjmë më as diplomaci, as të mos kemi më fjalë të tërthorta, se njerëzit janë lodhur, janë vërtet lodhur nga fjalët e tërthorta. Mendoj që është protestë, ajo video ishte e stisur. Mendoj që Agron Shehaj është pjesë e Paris Tiranës. Mendoj që Agron Shehaj u zgjua tani anti-Paris, sepse ashtu i erdhën interesat, por ka vite ka qenë deputet, ka qenë pjesëtar i Partisë Demokratike, kurrë nuk është shprehur në favor të interesave shqiptare, kurrë nuk e ka përqafuar ideologjinë kombëtare, kurrë nuk është ndjerë keq kur ishte deputet edhe kur synonte të ishte kryetar partie. Pra, çështjet e ambicjes politike të tijat janë legjitime, ai do ka ambicie politike që të ruajë bizneset. Ka bashkëpunuar si me Edi Ramën, ashtu edhe me Sali Berishën, ashtu edhe me Lulzim Bashën, ka bashkëpunuar me Dreqin edhe me të birin. Kështu që një njeri që ka deri dje ka bashkëpunuar me Dreqin edhe të birin, edhe nesër është i gatshëm të bashkëpunojë me Dreqin edhe me të birin. Pra, nuk e shoh si një gjë serioze. Për sa i përket partive të vogla, vlen i njëjti vlerësim. Çdo parti ose çdo grupim duhet, sipas meje, sipas mendimit tim, vlerësuar me atë që ka bërë në favor të shqiptarëve gjatë gjithë këtyre viteve. Retorika shkon dhe vjen. Intervista dim t'japim të gjithë, teatr mediatik tani më, sidomos ky brezi më i ri, ka mësuar ta bëj shumë mirë teatrin mediatik, sepse është koha e influencerave, pra shumë njerëz mbajnë familjen me bukë me teatr mediatik në media sociale. Problemi këtu qëndron që si gjykohen këta në realitet, cili është thelbi i këtyre lëvizjeve. Po ti gërmosh pak, në asnjë prej këtyre lëvizjeve ose prej këtyre partiçkave të vogla, unë nuk shoh ndonjë farë të një ideologjie të qartë, të një qasje pro shqiptare, të sakrificës për shqiptarët. Nga një anë kemi Qorin që kërkon të rimbjell traditën komuniste në Shqipëri me anë të ideve të Rosa Luxemburgut e të tjerë, dhe i cili, sipas meje, përbën brezin e tretë tek i cili do të mbështetet Paria e Tiranës për shkak të lidhjeve që ka e të tjera e të tjera. Në krah tjetër kemi zotin Shehaj, kemi zotin Lapaj, të cilët bëjnë teatr mediatik. Zoti Shehaj ka një ushtri të madhe që e ka angazhuar me para, të rinjsh e të rejash që ndajnë videot e tij në rrjetet sociale, sepse të gjithë janë profiterë. Janë njerëz që janë duke përfituar nga situata për të marrë nga një kockë. Ajo që duhet parë është kush është për të shpëtuar Shqipërinë. Kush është për të shpëtuar Shqipërinë nga plagët. Jo kush do t'i hajë dhe kockat që i kanë mbetur. Se i ha paria mirë kockat, nuk kemi asnjë lloj problemi me aftësinë e tyre për të ngrënë kockat që kanë mbetur të Shqipërisë tonë të dashur. Ata janë mjeshtra të kësaj pune, janë mjeshtra për ta vjedhur, plaçkitur, gjakosur e për të bërë gjitha gjërat më të këqija të mundshme. Nuk na duhen fytyra të reja me mjete të reja komunikimi për ta bërë këtë gjë. Ndaj dhe mendoj që nuk mund të jenë zgjidhja. Zgjidhja do të vijë nga një grupim ose nga një frymë e cila është totalisht, tërësisht jashtë kontureve të Paris Tiranës, e cila do të ndryshojë jo thjesht qeverinë, se edhe një qeveri teknike e bëjnë ata, nuk kanë asnjë lloj problemi. Po do të ndryshojë mënyrën se si është konceptuar shteti. Do të ndryshojë mënyrën e mekanizmave të kontrollit ndaj qytetarit dhe ndaj shtetarit. Një mënyrë transparente, një mënyrë që t'i përshtatet traditës shqiptare, një mënyrë që ku ta gjejnë veten të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen dhe me rëndësi jo pak të madhe, me rëndësi shumë të madhe, që të krijojë një sistem ekonomik ku të gjithë shqiptarët kenë mundësi të jetojnë mirë, deri diku mirë. E jo të jetojnë oligarkët që i marrin parat dhe i nxjerrin jashtë dhe shkojnë pinë kafe në Monte Carlo dhe shqiptarët të rropaten e të ikin rrugëve të botës. Kjo është ajo që kërkojnë shqiptarët, nuk kërkojnë ndryshim fytyrash. Amerikanët kanë një shprehje, mund t'i vesh buzëkuq sa të duash, një derri mbetet derr. Meqë erdhëm te amerikanët, është emëruar ambasadori i ri amerikan në Shqipëri. Çfarë pritshmërish keni nga ky ambasador? Siç e dini, ne kemi diskutuar dhe bashkë në këtë podcast, që unë ju pata thënë që prisja zhvillime të shpejta për sa i përket ardhjes së ambasadorit të ri dhe doli që ashtu ndodhi. Është një zhvillim shumë i mirë. Ka pasur disa përpjekje që ta vendosin protestën si mish për top, siç e thash më parë, të një lufte midis Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne shqiptarët duhet të jemi jashtëzakonisht shumë të qartë, mos lëm asnjë lloj pikë dyshimi në anën e kujt jemi ne, ne jemi në anën e miqve historik të Shqipërisë. Jemi në anën e atyre që nuk na kanë lënë në baltë kur ka qenë puna për të ndihmuar Shqipërinë dhe sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një vend të veçantë në atë pjesë. Ardhja e ambasadorit, për të dalë tek pjesa e pyetjes tuaj, do t'i shërbej qartësimit të linjës së ambasadës, sepse kur një ambasadë nuk ka ambasadorin, është më e vështirë që linja të dali nga i ngarkuari me punë, përdoret gjuhë më diplomatike. Unë kam përshtypjen që ambasadori i ri do të përdorë gjuhë më pak diplomatike dhe më të drejtë për drejtë, për shkak të formimit të tij, për shkak të asaj që ai ka bërë në të kaluarën, për shkak të të qenit gjeneral, dhe unë besoj që kur duhet dhe kur i intereson Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai do të di ta ndaj shapin nga sheqeri me shumë qartësi. Ka pasur një operacion të SPAK-ut kohët e fundit ku janë goditur dy biznesmen, le të themi të quajtur deri tani biznesmen, Artur Shehu dhe Ilir Shtufi. E ndërkohë ka pasur dhe kontrolle dhe sekuestrim të telefonit të biznesmenit Samir Mane. Si shikoni këtë lëvizje të SPAK-ut dhe a besoni që ka ardhur momenti që edhe, po themi, biznesmen të ndryshëm të futen në sitën e SPAK-ut? Mua më vjen, së pari herë më vjen mirë që u vetë korrigjove kur the të ashtu quajtur biznesmen, sepse është pjesë e rëndësishme e diskutimit publik, e agoras publike. Sepse nuk ka asnjë gjë të keqe që të ketë Shqipëria biznesmen të mëdhej, përkundrazi është gjë e mirë. Nuk ka asnjë gjë të keqe që Shqipëria të ketë njerëz të suksesshëm, të cilët kanë mbledhur shumë para. Për sa kohë që këto janë mbledhur me metoda të ligjshme dhe për sa kohë që këta persona që e kanë mbledhur pasurinë në Shqipëri i shërbejnë shqiptarëve dhe shtetit shqiptar, sepse aty ku e mbledh pasurinë, aty duhet të kontribosh në shoqërinë e atij vendi, duhet të kontribosh, ata janë pjesë e shoqërisë. Në këtë këndvështrim, unë nuk mendoj që pjesa më e madhe atyre që përmendet ju janë biznesmen. Unë mendoj që janë sekser, disa janë tregtar droge, disa të tjerë janë sekser të çdo qeverie, të cilët kanë marrë nga shteti shqiptar mundësinë për të ndërtuar dhe për të zhvilluar biznese pa asnjë lloj rregulli, pa asnjë lloj sistemi mbrapa dhe për të përfituar në ndotur çfarë është për të ndotur dhe për të larguar. Ky lloj sistemi i shërben sigurisht këtij grupi, kësaj klase, janë shumë të tjerë, ju përmendet vetëm disa, po janë dhe shumë të tjerë. Një pjesë e mirë e tyre kanë lidhje me shumë interesa të tjera të huaja, jo shqiptare, por në këto që përmendet ju, një tregtar droge, një trafikant droge, do ishte më mirë ta quanim, nuk mund të quhet biznesmen tani, se po quajtëm atë biznesmen, atëherë kjo është ajo bjerrja e diskursit moral, e diskutimit moral në media, që ka ndodhur me dijenin dhe me shtysën e Parisë së Tiranës. Pra, këta quajnë biznesmen këdo që bën para. Nuk është ashtu. Një njeri që trafikon drogat paligjshme duhet të jetë në burg, jo në biznes. Dhe një njeri që ka mundësuar këto për të pastruar para duhet të jetë në burg, jo në biznes. Një njeri që ka shkatërruar rivierën shqiptare në jug, në bashkëpunim me të gjitha qeveritë e mundshme, duhet të jetë në burg, jo në biznes. Njerëz të cilët kanë betonizuar pjesë të mëdha të Shqipërisë për interesat e tyre, duhet të jenë në burg, jo në biznes. Kur Kur them në burg, nuk flas në burg sepse dua unë apo do ti apo do turma atje për jashta. Nuk është çështje, janë shumë të qarta ata protestuesit. Kur thon në burg, ata thon të ketë drejtësi, t'i dënoj drejtësia. Brenda të gjitha ligjeve, brenda të gjitha rregullave, jo, merri kapi. Se me këtë spekulon ai Duqja i Surrelit, kur thotë që këta janë fashistë. Jo, më nuk janë fashistë këta, këta duan drejtësi, ne duam drejtësi. Ne duam që sistemi i drejtësisë, kur ti, siç thuhet në gjuhën popullore, e bën balt, të të kapi të fusin burg. Jo të bëhesh ti edhe politikan, edhe i ashtu quajtur biznesmen, edhe me para, edhe ti kesh të gjitha, edhe ti nxjerrësh parat jashtë Shqipërie, edhe të fusësh duart në aferat më të ndyra të shtetit shqiptar nga të gjitha llojet e qeverive dhe pastaj të të respektojmë. Po nuk funksionon ashtu në asnjë vend botës. Ajo që vjen me pasurinë është edhe një lloj përgjegjshmërie, që vjen është një etikë përgjegjshmërie dhe këtë etikë përgjegjshmërie e kanë ata që e kanë nxjerr vet paran nga hiçi, ata që kanë punuar për para, ata që e kanë bërë biznesin vet, ata që e kanë marrë biznesin me anë të makinacioneve me qeveri të ndryshme, ku nuk ka pasur as gar, as gjë tjetër, ku çdo gjë ju vjen gati ke dora, ku fitimi fillestar është gati 300%, dhe nganjëherë ata vjedhin edhe më shumë se duhet t'ju japin pjesën politikanëve e të tjerëve e të tjerëve, atëherë ky nuk është më biznes, kjo është organizatë kriminale. Edhe organizatat kriminale kanë vendin në burg, në një vend me drejtësi. A pastaj në një vend ku rrim bim bam, atëherë dakord, në qoftë se jemi rrumpall, atëherë në rregull, le të qëndroj qeveria e rrumpallës e Duqes Surrelit, le të bëj sikur bën opozita e trustit gështenjave dhe jemi në rregull. Po pikërisht këtë lloj mendësie e ka thyer kjo protestë. Prandaj për mua është një protestë që ka vlerë shumë të madhe. Edhe nëse dështon nesër, edhe nëse i marrin edhe i arrestojnë të gjithë, mos o zot. Por edhe nëse dështon nesër ka thyer këtë pathyeshmërinë e parisë. Këta nuk janë të vetmit. Ka alternativa. Shqiptarët dinë dhe duan alternativa. Kjo është një fitore jo e vogël, por jashtëzakonisht shumë fillestare sepse pa u thyer sistemi, tërësisht sistemi i kësaj parie, nuk ka zgjidhje. Zgjidhjet do jenë të gjitha të minuara nga brenda.